shpesh, por nuk arrim të kuptojmë dëmet dhe pasojat që mund të sjellin në organizëm inflamacioni. Shumë shpesh shohim temperaturë, diçka të shpejt, ky në fakt është një dhe themi inflamacion akut, ku organizmi vetë krijon një vetë mbrojtje dhe lufton inflamacionin. Por çfarë duhet i ruajmë? Inflamacionit të heshtur, inflamacionit kronik, i cili prek një sër patologjish, le të themi, mbi peshën, obezitetin, vezoren policistike, diabetin, sëmundjet të tëra, sëmundje kardiovaskulare, sëmundjet inflamatore, proinflamatore, sindromën e zorrës së irrituar dhe një sër problematikash të tjera në organizëm. Natyrisht kemi një lajm të mirë që ushqimi dhe stili i jetesës e ndihmojnë shumë inflamacionin kronik kryesisht. Ai i cili na shqetëson shumë, ai i cili ri në gjendje të heshtur në organizëm në një moment, por në një moment tjetër mund të dëmtojë dhe organet tona duke shkaktuar problematikë. Pra, çelësi është tek ushqimi. Ai qoftë e rregullon, e përmirëson, qoftë edhe shkakton. Ushqimi, stili i jetesës janë patjetër, le të themi, shtysa ose baza kryesore e një sër patologjish, ndër këto dhe inflamacionin kronik. Ne tek kjo mini tryeza kemi disa ushqime të ndryshme, ndër të tjera është edhe uji, që është pashtu shumë i rëndësishëm, besoj, për inflamacion. Uji na mban të hidratuar, na ndihmon mjaft mirë për të bërë nxjerr largimin ndoshta të ushqimeve të dëmshme ose të pjesëve të dëmshme nga ushqimi që merren dhe të ndihmojnë në përthithjen dhe në tretjen e një sër pjesëve të tjera të ushqimore që janë të sakta për organizmin. Le të tregojmë fillimisht ushqimet që e shkaktojnë inflamacionin. E kam dëgjuar se ne, nuk e di vetëm për të rinj, por përgjithësi njerëzit i lidhin çdo informacion edhe me ato që qarkullon në rrjetet sociale. Po dëgjohet shpesh kjo fjala inflamacion dhe fakti që ndikon edhe tek pjesa e shëndoshjes ose ndjerjes si i fryrë. Dhe kjo besoj mbi pesha, obeziteti janë të lidhura ngushtësisht me inflamacionin, artritet, le themi patologjitë të tjera të ndryshme, sindroma e zorrës së irrituar, mostretja, intolerancët ushqimore, përsëri këto lidhen me një gjendje inflamatore në organizëm, pra këto kthehen në autoimune dhe duke shkaktuar dhe duke mbikarkuar organizmin me inflamacion. Pra ndonjëherë nuk është çështja tek sasia e ushqimit që konsumojmë, por tek ushqimet që zgjedhim të konsumojmë. Le të përmendim ato që janë në krye të listës së zezë. Në krye të listës së zezë gjithmonë janë ushqimet proinflamatore, të cilat kryesisht fokusohen tek konsumimi i produkteve ultra të përshësuara dhe të përpunuara. Gjithashtu ushqimet të cilat përmbajnë hormone, pesticide, ngjyrosës, aromatizues, konservant, por pa haruar sheqerin, i cili është një proinflamator i jashtëzakonshëm, le të themi. Është karburanti kryesor i gjendjeve dhe patologjive të ndryshme dhe natyrisht të inflamacionit, sidomos atij kronik, i cili është inflamacion i heshtur, por që dëmton shumë rënd organizmin. Flasim për sheqer që gjithashtu është i përpunuar, pra i sjell në formën që shtohet në produkte të ndryshme, qoftë tek ëmbëlsirat, apo edhe sheqeri që gjendet tek frutat e këto, nëse merret në sasi ndoshta të tepruar edhe ai shkakton. Le të themi që sheqeri i bardhë është vrasës, le të themi, për organizmin. Është një karburant i cili nëse gjithmonë abuzohet, sepse nëse konsumohet sporadikisht nuk është se mund të shkaktojë probleme shumë të mëdha, por personat të cilët kanë një patologji të caktuar dhe që konsumojnë her pas here ushqime të cilat përmbajnë jo vetëm le të themi ëmbëlsirat e famshme, por edhe pijet e ndryshme që ofrohen, pra çdo gjë e cila përmban sheqerin e bardhë është një ushqim proinflamator. Kur flasim për ushqimet që janë proinflamatore, janë problematike sidomos kur zën një pjesë të mirë të dietës sonë, të regjimit tonë, apo edhe kur i marrim për të shtuar, domethënë për kënaqësi, pasi kemi ngrënë vaktet normale të shëndetshme, për neps, siç mund ta themi, mund i konsumojmë edhe në rastet kur janë shtesë, pra nuk janë vetëm ato. Një person i cili bën stil jetese të shëndetshëm, kur them stil jetese të shëndetshëm, pra bën shumë aktivitet fizik, menaxhon ditë, menaxhoj shumë mirë stresin, sepse është një stil jetese në total, menaxhimi i stresit, gjumi i rehatshëm, ushqehet shëndetshëm në pjesën më të mirë, natyrisht le të themi një 5 gramsh, që mund të jetë ai sheqeri i famshëm që ne jemi mësuar të konsumojmë me kafe në mëngjesin, ndoshta. Aq, po ëmbëlsirat mund të ishte i mjaftueshëm. Nëse ky brioshi mund të konsumohet një herë në disa kohë, thjesht për atë nepsin ose për atë kënaqësinë që mund të japi ty në një moment të caktuar,
nuk do të ishte shumë i dëmshëm. Por nëse ju keni një patologji, keni një problem me inflamimin e akne, prurites, kuqe, alergji të ndryshme, inflamacion, artrite, ajntje të gjymtyrëve, lodhjesh të shpesht, përgjumje, këputje, nëse ti ke këto simptoma, tregon që inflamacioni është në organizëm. Dhe nëse i jep sheqer, ti e ke ushqyer këtë inflamacion, pra nuk e ke stopuar, nuk e ke ndaluar inflamacionin, por përkundrazi i ke dhënë ushqimin e dur për të zhvilluar dhe terrenin e dur për të zhvilluar në organizmin tënd. Kalojmë tek dieta. Ke sjell si gjithmonë një dietë për të gjithë miqt që na ndjekin, një dietë që tregon në mënyrë detajuar se çfarë duhet të konsumojnë në qoftë se duan të largojnë një inflamacion që mund të kenë në trup ose ta evitojnë atë. Atëherë, një dietë antiinflamatore është një ushqim i cili zgjidhet, le të themi, në ushqimet më të shëndetshme që mund të jenë avokado, mund të jenë acidet yndyrore, omega 3 vaj ullirit, peshku, arrat, farat e ndryshme, perimet, të gjitha perimet, le të themi, frutat natyrale do të ishin shumë të mira. Qepa dhe hudhrat të cilat janë antibiotik shumë të mirë dhe ndihmojnë shumë mirë në uljen e inflamacionit, por gjithashtu dhe vaji i ullirit ekstra i virgjër, pra le të themi një dietë mesdhetare tipike do të ishte një zgjidhje shumë e mirë, sepse acidet yndyrore omega 3 janë antiinflamatore shumë të mira, shtuar edhe perimeve të cilat na japin pafund antioksidant, vitamina dhe minerale. Le të themi që duhet të shmangim në mënyrë të vazhdueshme, të shmangim ushqimet që i thash dhe më përpara, ushqimet ultra të procesuara, fast foodet, sheqernat e tepërt, ëmbëlsirat dhe t'i japim prioritet superfoodsave, pra ushqimeve shumë të shëndetshme. Janë erëzat e ndryshme, kurkuminin, kemi folur për kurkumën, kemi folur për gingerin, për rigonin, i cili është një antiinflamator shumë i mirë, duke vazhduar edhe me perimet të gjitha jeshile dhe frutat dhe perimet. Kam sjell si ditë të parë, një mëngjes të përbërë nga një smoothie antiinflamator, ku në bazë ka një qumësht pa laktozë, se zakonisht laktoza kur është më shumë e ndyrë tek disa personat të cilët kanë probleme me zorrën e irrituar ose me rritjen e inflamacionit, mbylmeti mund të jetë i dëmshëm për këta persona. Edhe nëse është kos për shembull në vend të edhe kos, nëse do të ishte një kos pa laktozë, do të ishte shumë i mirë për le të themi një antiinflamator shumë i mirë. Dhe këtu kam vendosur qumështin e bajame pa sheqer të shtuar, pra një qumësht i bërë vetë në shtëpi, me boronica, farakia, kanellë dhe një lugë gjalp kikiriku natyral i bërë vetë. Paradite e disa kokra bajame, të cilat japin një sasi të duhur të magnezit dhe selenit, por gjithashtu edhe një kokër dardh. Dreka duhet jetë një fileto pule e pjekur, gatimi është shumë i rëndësishëm, pra jo e skuqur, por e pjekur, brokoli në avull, një patate e ëmbël, pasi përmban antioksidant dhe beta-karotenin, e cili është shumë i mirë, dhe vaj ullirit me rigon. Pasdite një kos pa laktozë me një lugë fara kungulli. Dhe në darkë një salat antiinflamatore, e cila mund të ketë në bazë peshkun ton, spinaqin, avokadon, ullinj, kastravec dhe vaj ulliri përsëri ekstra të virgjër. Duke kaluar në ditën e dytë, e cila fokusohet e konsumimi i tërshërës pa gluten, me qumësht bajame, kanellë, ara, faraline dhe fruta pylli, duke vazhduar paradite me një karot dhe pak humus, dreka, gjoks gjeldeti, oriz integral, i cili ka fibra mjaftueshëm dhe na ndihmon mjaft mirë për të marrë energjinë e dur nga karbohidratet, por burimi i saj është një burim i shëndetshëm. Perimet e pjekura, kungulleshka, speca, qep dhe brokoli, pasdite një çaj jeshil dhe 2 copa çokoladë e zezë, sa më shumë le të themi të ketë kakao, më mirë do të ishte. Përqindjen e kakaos, po. Dhe në darkë një supë me thjerza të kuqe, e cila është një burim shumë i mirë proteinash bimore, dhe sallatë me lakër të bardhë me vaj ulliri. Duke vazhduar në ditën e tretë, mos harrojmë të shmangim të gjithë sheqernat e bardha, pijet e gazuara, fast foodet, sallamrat, ushqimet ultra të përpunuara, vajrat e rafinuar, margarinën, alkoolin dhe gatimi, e thash dhe më përpara, është shumë i rëndësishëm. Jo, Anila, të të bëj një pyetje tani se pa më nuk mund të ripa e bërë. Por si ja bëjnë disa njerëz që gjithë të listën e hanë, për shembull këtë në fund, nuk pyesin fare dhe nuk kanë probleme të tilla. Kaq të fortë e kanë metabolizmin. Duken, mendohet se, ose për ju shikoni një person që është ndoshta i dobët, që konsumon shumë fast food apo pi energjike apo ushqime. Po nuk le asgjë nga ajo lista atje për shembull. Por nuk është vetëm shtimi në peshë ai që tregon se sa i shëndetshëm është një person.
janë shumë faktor, janë shumë, unë jam e sigur që po t'i bësh ca analiza biokimike, natyrisht laboratorike, natyrisht që nuk do t'jetë një person i shëndetshëm, duhet ketë probleme shëndetësore, pa diskutim. Nga njëherë edhe nën pesha nuk tregon një person të shëndetshëm. Më pas ne flasim për një jetë cilësisht të mirë gjatë gjithë jetës tonë, për një jetë e cila do të na parandaloj problematika në organizëm, duke filluar nga sëmundjet e ndryshme. Kanceri për shembull është një patologji, le të themi, e cila stimulohet shumë nga inflamacioni në organizëm, inflamacioni kronik kryesisht. Kështu që le të themi që ne kërkojmë një jetëgjatësi cilësisht të mirë dhe të shëndetshme. Kjo është arsyeja, pra parandalimi është baza e një jete të mirë. Ndërsa nëse ne mendojmë që, okej, kemi ngrënë 2 muaj, 3 muaj, një vit, gjithë jetën, ndoshta deri në moshën 25 vjeçare kemi ngrënë ushqime ultra të procesuara, në një moment trupi është në një alertë e jashtëzakonshëm, sepse inflamacioni në këtë person është në mënyrë të egzageruar, le të themi, brenda i përfshirë. Po përpos ushqimeve të cilat janë tek lista e zezë, ka çdo person një listë të zezë specifike, që në pamje të parë mund të duket se janë ushqime të shëndetshme, por për të nuk bëjnë mirë. Po flasim për jo alergjit ushqimore, po intolerancat, apo jo. Intolerancat ushqimore ndikojnë tek inflamacioni? Padyshim që ndikojnë shumë në inflamacion. Në fakt, alergjit ushqimore janë aktivizimi i menjëhershëm i sistemit imunitar. Imunoglobulinat IgE rriten në mënyrë të pakontrolluar, le të themi, dhe sapo ti konsumon një ushqim i cili është proinflamator në organizëm, ose organizmi yt e quan të tillë si një trup të huaj, me njëherë aktivizon sistemin imunitar duke shkaktuar kruajtje skuqe, irritime, ëndje të menjëhershme, pra diçka të dukshme që ndodh brenda 24 orëve. Ndërsa në intolerancën ushqimore është ajo që ti përmende më përpara, thej që ka persona të cilët ushqejnë në mënyrë të gabuar dhe nuk e ndjejnë dhe nuk e kuptojnë që ky mund të jetë një ushqim proinflamator në organizmin e tyre. Kjo lidhet me intolerancët ushqimore. Brenda një kohe që ti e ke përdorur një ushqim, qoftë edhe i mirë, po të jetë, dhe për një lloj arsye zora jote nuk e tret këtë ushqim, pra nuk e përpunon dhe e proceson, atëherë kjo mund të krijojë një frenim ose një bllokim në zorët tona, duke krijuar këtë gjendje intolerante. Si mund të ndallojmë nëse kemi një intolerancë të caktuar? Natyrisht ka teste pafund, teste nëpërmjet gjakut, nëpërmjet flokut, nëpërmjet pushtymës, teste të cilat tregojnë më së miri gjendjen inflamatore të zorëve dhe i tregojnë ushqimin eksaktësisht, ushqimi i cili mund të jetë proinflamator ose që nuk e lejon organizmin tonë që ta tresi këtë ushqim. Në rregull, e ndërkohë, kalojmë edhe tek gjumi. Gjumi po ashtu është i rëndësishëm, apo jo? Patjetër, jo vetëm gjumi, natyrisht cilësia jone e jetës është shumë e rëndësishme. Një person i cili ka tendencën për të bërë një jetë sedentare, pra gjithkohon i ulur përpara televizorit, përpara kompjuterit, harxhon kohë të shumta duke ndënjur, patjetër që nuk e ka stimuluar këtë gjendje inflamative. E ka stimuluar këtë gjendje inflamative në organizëm, duke e lënë në pasivitet të gjithë organet, le të themi, dhe kryesisht zorën, sepse zora është një ndër, le të themi, organet që ka atë peshën më të madhe të krijimit të inflamacionit në organizëm. Dhe gjumi, stresi, menaxhimi i stresit patjetër që është shumë i rëndësishëm, pra stili i jetesës është shumë i rëndësishëm jo vetëm në inflamacionin kronik, por në një sër patologjish është, le të themi, thelbësor. Kështu që është shumë e rëndësishme të kemi nevojë her pas here, nëse nuk e arrim vetë, të kemi nevojë mbështetje për një psikolog, në mënyrë që të kontrollojmë ndoshta emocionet, problematikat, si të menaxhojmë stresin, si të menaxhojmë energjitë negative të njerëzve që na rrethojnë çdo ditë. Dhe duke shtuar aktivitetin fizik i cili është i rëndësishëm. Tani jemi në sinën e pranverës, verës pothuajse afër, dhe është shumë e rëndësishme që ne ta menaxhojmë shumë mirë aktivitetin fizik, të paktën gjysmore ose një orë do të ishte shumë e mirë ecje në ajër të pastër, në mënyrë që të gjitha organet të vinë në qarkullim dhe zorës pse jo ta stimulosh dhe t'i japësh mundësinë për të bërë një tretje shumë të mirë, një përthithje shumë të mirë të ushqimeve të shëndetshme që ke konsumuar, dhe pse jo për të qenë në formë perfekte, ajo që të bën të ndjesh edhe shumë mirë. Ecit në natyrë në fakt janë shumë të mira sepse normalisht pasurohet trupi me oksigjen dhe çdo që liz punon shumë më mirë. Frymarrja është më e kontrolluar, do të thënë nëse ti nuk ke
lëvizje robotike, le të themi, por ke lëvizje që shoqërohen në bazë të energjisë dhe fuqisë së çdo personi. Ndaj ne, si që thani, le sugjerojmë qoftë një gjumë të mirë, të plotë, duke i qëndruar edhe atyre orareve që duhet, stresi, te kjo pjesa e stresit është gjithmonë justifikimi që thuhet, që ore kemi probleme. Ideja është se doni të mos keni edhe një problem më shumë, përpiquni që ti menaxhoni mirë reagimet emocionale. Jo shumë e kontrollueshme, sepse jo çdo gjë varet nga ti, por unë them që vërtet varet nga ne. Nëse ne kemi rreth vetes persona negativ, le t'i japim prioritet atyre që vërtet na dhurojnë buzëqeshje, dashuri, na përkrahin, na ngrohin me fjalë të mira dhe të shmangim ose t'i japim pse jo blok personave të cilët na e kthejnë ditën ndoshta. Dhe një pyetje e fundit, sa më shkurt, të lutem, sa kohë mendon që mundet një njeri të arrit ta normalizoj këtë stilin e shëndetshëm? Pra, i duhet një muaj që t'i kthehet në normale. Një person që ka bërë një stil jo të mirë jetese, qoftë me oraret, qoftë me konsumimin e ushqimeve të pashëndetshme. Natyrisht kjo është individuale, por gjithsesi nëse dikush vendos të ndryshojë stilin e jetesës, patjetër që do ketë një benefit të jashtëzakonshëm në organizmin e tij. Kuptohet, kjo nuk është një buton, një çelës magjik që ti mendon se, okay, një muaj unë bëra vrap, nuk hëngra asnjë nga këto ushqime dhe u riktheva në një formë perfekte, sepse kjo varet nga patologji që ka personi, nga mënyra se si është strukturuar ose ndërtuar organizmi i tij për vite e vite të tëra, kështu që ky duhet të jetë një stil jetese që duhet të jemi konsistent në këtë, ta vazhdojmë gjatë gjithë jetës. Që ta ndjeki gjatë gjithë jetës. Është një detyrë që nuk përfundon me një afat të caktuar. Të falenderoj shumë, Anila. Faleminderit shumë. Kënaqësi të të kishim në studio. Gjithmonë sa herë vjen Anila, neve ridisiplinohemi edhe rikujtojmë që çfarë është gjithashtu e rëndësishme. Do të kalojmë tani në një gjë tjetër po aq të rëndësishme, është informacioni. Edicion informativ vjen tani në Radio Televizionin Shqiptar, por ne do të vazhdojmë edhe me Jatene, menjëherë pas përfundimit të tij.